Sot është data 12 shkurt 2019 dhe sjellim disa prej ngjarjeve kryesore që lidhen pikërisht me datën 12 shkurt. Duke përmendur sot që është dita e Charles Darwinit, i cili ka lindur 12 shkurt 1809-s, edhe e ka përfunduar ciklin e tij tjetës në 19 prill 1882, ka qenë i pari që formuloi këtë të famshmin argument shkencor për teorinë e evolucionit me mekanizëm seleksionim natyror. Evolucioni me seleksion natyror është një proces që dëshmohet nga tre fakte për populatat. 1. Më shumë pasardhës prodhohen se sa mbijetojnë. 2. Tiparet janë ndryshme për çdo individ duke çuar raporte ndryshme të mbijetesës edhe riprodhimit. Dhe 3. Ndryshimet në tipare janë të trashëgueshme. Edhe në fillim shekullit 20 gjenetika u integrua me teorinë darwiniane të evolucionit me seleksionim natyror përmes disiplinës së gjenetikës popullatave. U pranua nga shumë dek të tjera të biologjisë gjitha idet e Darwinit, përveç kësaj nocionet të vjetra të evolucionit u bën pa vlerë. Pra çfarë ishte shpikur, çfarë ishte diskutuar dhe çfarë ishte pranuar përpara se Darwini të hidhte, le të themi, idet e tij edhe shpiket e tij edhe konkluzionet e tij, u zgjeruan më pas për të marrë gjithë këtë famën që morën gjithë kërkimet shkencore të Darwinit edhe gjithë teoritë e tij që sot i përmendim edhe i kushtojmë hapësirë për emisione ndryshme për shembull. Pas Darwinit, një ndër famat më të mëdha e kanë marrë edhe biskotat. Sot është pikërisht dita e tyre. Origjina e fjalës biskot vjen nga fjala latine e mesjetës biskotot, që do të thotë e pjekur nga të dyja anët. Biskotat në fakt e kanë origjinën që në Romën e lashtë, si një ushqim shumë i përshtatshëm për udhëtarët dhe legionet romake. Për vetë natyrën e tyre të pjekura nga të dy anët, ato zgjasin shumë dhe megjithëse bëheshin shumë të forta me kalimin e kohës, përsëri ishin të mira për të ngrënë nëse lageshin me pak ujë ose me pak qumësht. Dokumenti i parë i një recete biskotash, biskotat e Gjenovës, u zbuluan në shekullin e 18 nga Ama Baldanzi. Sa mirë, në hajt një dy biskota nga këto integrale të mirat që nuk të shëndoshin. Megjithatë, Më dhe ato që shëndoshin s'ka problem. Kush është duke bërë biskota tani e përshëndesim, ka nga ata që janë të përfshirë shumë në këtë pjesën e kuzhinës edhe kanë më shumë pasion, gatuajnë vetë se sa t'i blejnë, edhe shumë mirë bëni. Dhe janë shumë më të mira se ndihet ajo aroma e gjalbit. Ndërkohë, do e përfundojmë me datën 12 shkurt edhe me një prej ngjarjeve që lidhet me këtë datë. Është dita dhe data kur ka filluar gjyqi ndaj Slobodan Miloševićit në 12 shkurt vitit 2002. I thon rreth 17 vjet më parë. Fillon gjykatën e krimeve të luftës së Kombeve të Bashkuara në Hag, gjyqi ndaj ish-presidentit të Republikës Federative të Jugosllavisë Slobodan Milošević për të pati një gjykim të vetëm lidhur me akuzat që kishin të bënin me luftrat në Kosovë, në Bosnjë dhe në Kroaci. Akuza specifike kundër Miloševićit dhe 4 prej ndihmësve të tij më të lartë përfshinin masakrën e 500 shqiptarëve, të cilët përmendeshin me emra një nga një, individualisht në fshatrat si Reçaku apo edhe Izbica. Ai është akuzuar gjithashtu për deportimin e 740.000 shqiptarëve nga Kosova, gati 1/3 e popullsisë shqiptare të Kosovës. Milošević u akuzua gjithashtu për genocid lidhur me luftën në Bosnjë në vitet 92-95 dhe në Kroaci në vitet 91-95. Akt padia revizionuar përfshin varret masive të gjetura në periferi të Beogradit dhe dhunën seksuale të kryer nga ushtarët serb. Ndërkohë Milošević vdiq 4 vjet më vonë, në 2006, përpara se të përfundonte edhe gjyqi kundër tij. Kaq sa i takon datës 12 shkurt. Megjithatë këtë datë le ta mbajmë mend që në Wake Up një moment gjatë transmetimit vum edhe The Queen me We Will Rock You. Ishte Queen me We Will Rock You e tani do të flasim për një nga studimet le të themi më të rëndësishme të bëra sidomos gjatë vitit të fundit. Sipas këtij studimi të kryer gjatë vitit të fundit në disa gjimnaze nga rrjeti i fuqizimit të gruas në Shqipëri, ka rezultuar se 1 në 3 adoleshent kanë kryer marrëdhënie intime, ndërkohë që 64% e vajzave pranuan se dhunohen fizikisht, kërcënohen dhe pranojnë që partneri tu kontrollojë rrjetet sociale. Studimi është i pari në llojin e tij dhe sjell gjetje që lidhen me dinamikat e dhunës në marrëdhëniet intime mes të rinjve të grup moshave nga 16 deri në 19 vjeç. Shumica e të rinjve e konsiderojnë dhunën ndaj grave dhe vajzave si një problem serioz në komunitetin ku jetojnë, pasi 1 në 3 të rinj njohin të paktën një vajzë të dhunuar nga partneri ose familja. Sikur të mos mjaftonin këto shifra, 77% të intervistuarve
raportuan se nuk flasin asnjëherë apo flasin rrallë për marrëdhëniet e tyre, pasi bisedat e tilla vazhdojnë të mbeten tabu për shoqërinë tonë dhe kjo e bën edhe më të vështirë që ata të shprehen në familje. Le ta nisim bisedën me zonjën Mirela Arqimandriti, studiuese sociale. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdhe. Mirëmëngjes, mirë se vini në program. Vetëm pas pak na bashkohet edhe Ines Leskaj, që është drejtoresha e AUN, rrjetit fuqizimit gruas në Shqipëri, megjithatë që kanë bërë edhe raportin pas. Studimin e raportin. Flasim pak pikërisht për këtë. Si nisi, ku nisi, pse lindi ideja për të bërë një studim tillë? Atëherë, rrjeti i fuqizimit të grave në Shqipëri ka disa vite që operon në Shqipëri. Dhe Qendra Lanca Gjinore që unë përfaqësoj është pjesëtare e rrjetit bashkë me 10 organizata të tjera. Ne e kishim të shumë problem, sepse ne punojmë shumë me gratë e dhunuara, dhe gratë e dhunuara na tregonin që dhe vajzat e tyre dhe djemtë e tyre në shkolla ndjenin një farë dhunë, dhe ndërkohë që në Shqipëri vum re që nuk kishte bërë asnjë studim në lidhje me dhunën në marrëdhëniet intime në adoleshencë. Ndërkohë në vendet e zhvilluara siç është Suedia, për shembull, apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës, studime të tilla bëhen shpesh, bëhen me grupe të caktuara, bëhen do të them për shembull dhe në gjetjet e studimit ton, dikush tjetër mund të vazhdojë në një nga pikat e studimit ta thellojë studimin, sepse është i domosdoshëm. Edhe ne do ta bëjmë vetë këtë, por dhe të tjerët mund ta bëjnë sepse është i domosdoshëm. Dhe unë bëj thirrje sidomos akademisë në këtë rast të filloj të merret me studime të vërteta dhe të nxjerrë shifra, sepse është shumë e rëndësishme që ti të bazosh pastaj politikat e tua sociale mbi shifra të caktuara dhe të sakta. Të thuash që ka dhunë, sidomos në këtë pjesën që po diskutojmë midis çifteve apo edhe midis të rinjve, çifteve të reja apo adoleshentëve që janë në marrëdhënie intime me njëri tjetrin, është diçka. Po të flasësh me shifra dhe të përmendësh konkretisht raste, kam përshtypjen vërtet akoma më shumë, se ndonjëherë njerëzit kur i lidhen me numrat, sikur të ftillohemi pak më shumë. Gjetjet e studimit treguan që 22% e të rinjve në shqiptar nga mosha 16 deri në 18 vjeç, sepse shumë pak kishim 19 vjeçar, 22% e tyre përjetojnë dhunë në marrëdhëniet intime në adoleshencë, ndërkohë që tek vajzat është 28% dhe tek djemt 20%. Pra kemi dhe djemë të cilët pranojnë që janë dhunuar në marrëdhëniet intime, por ndërkohë kemi një diferencë midis vajzave dhe djemve kur vjen puna te dhuna fizike. Vajzat përjetojnë 3 herë më shumë dhunë fizike, 18% e vajzave deklarojnë që kanë përjetuar dhunë fizike, përkundrejt 6% e djemve. Dhe gjithmonë djemt janë më pak në të gjitha llojet e tjera të dhunave, siç është dhuna psikologjike, dhuna ekonomike, dhuna digjitale, shumë e përhapur tashti. Dhe të gjitha këto ndikojnë në marrëdhëniet e të rinjve, por ndikon shumë dhe nga vijnë ata. Do me thënë dhuna në familje, ndaj ne gjithmonë kemi bërë thirrje baballarëve, nënave të kenë kujdes dhe kujdes nga dhuna në familje, që ju ushtroni që baballarët ushtrojnë ndaj nënave dhe që në cilin ata rriten çdo ditë. Sepse ata rriten çdo ditë me atë shembull, e para njëherë e marrin si shembull dhe shpeshherë janë o viktima o të viktimizuar, pra ky lloj shembulli të bën o viktimë o të viktimizuar. Nga ana tjetër, ky lloj shembulli që ata marrin gjithashtu pasqyrohet në gjithë veprimtarinë e tyre dhe i bën ata, i step ata të lajmërojnë prindrit për ngjarje të caktuara. Pra edhe dhuna apo ashpërsia e marrëdhënieve që krijohen në familje apo debatet e mëdha që kryhen dhe pastaj përfundojnë me dhunë, e pengojnë fëmijën që nëse ka një hall personal që ka ndodhur në shkollë apo në rrugë, ai nuk e thot dot. Dhe kjo pastaj treguan rezultatet e tjera të studimit, treguan ishte kjo gjendja më alarmante. 60% nuk bisedojnë me prindrit për marrëdhëniet e tyre. Cila ishte gjendja më alarmante e studimit? Gjendja më alarmante ishte që 1 në 3 adoleshentë në të kësaj moshe fillojnë marrëdhëniet intime midis njëri tjetrit apo fillojnë marrëdhëniet intime me njëri tjetrin ose dhe me të tjerë, dhe 22% e tyre deklaruan që ka dhunë në marrëdhëniet intime në adoleshencë. Kjo ishte vërtet që ne të gjithë duhet të marrim masa urgjent, dhe masat kryesore sigurisht familja është një, por tjetra është shkolla, sepse aty është e strukturuar
ndihma edhe mund të ndalemi pak këtu Mirela sepse patjetër që familja është një ndër le të themi institucionet kryesore që do t'i vinte më njëherë ndihmë këtij studimi alarmues me thënë të drejtën, por gjithashtu është dhe një ndër shkaktarët kryesorë, ashtu siç ju po sqaroni për shkak të rrethanave nga më të ndryshme që familjet gjenden sot, qofshin ekonomike, sociale, kulturore, gjitha bashkë. Por çfarë duhet bëj konkretisht institucioni për të ardhur në ndihmë pikërisht këtyre adoleshentëve, vajzave, djemve? Se nëse ata nuk mund të trokasin tek shtëpitë e tyre, tek familjet për të biseduar, për të folur, për të kërkuar ndihmë, ku do trokasin? Atë doja të thoja që shkolla është një institucion fantastik ku ti mund të ndikosh masivisht dhe në mënyrë të strukturuar, në mënyrë të studiuar, akademike në jetët e këtyre njerëzve. Sepse e tham që familja ka problemet e veta, por ndërkohë dhe familja ka rolin e vet të jashtëzakonshëm, babai, nëna etj. Si për t'i folur djemve ashtu dhe për t'i folur vajzave. Në protestën e fundit ishte një poster që i drejtohej djemve, i drejtohej baballarëve që duhet i flisnin djemve, por është dhe mësuesit janë shumë të rëndësishëm. Ajo që na bëri na shqetësoi në fakt ishte fakti që kur u pyetën adoleshentët se ku do t'i drejtohesh ti për të kërkuar ndihmë në rast se ke nevojë për këtë ndihmë, cila ishte përgjigjja? Përgjigjja e tyre ishte që më së shumti ata i drejtoheshin prindërve dhe shokëve kur ishin vërtet në hall, por 20% e tyre, vetëm 20% e tyre do t'i drejtohej mësuesve. Pra, kishte një mosbesim apo një hendek. Domethënë nuk e ndjenin të nevojshme t'i thonin mësuesit sepse nuk mendonin se do të kishin përkrahje. Do të ishte njeriu i dur. Po, njeriu i dur. Pra kjo është një shifër shumë e rëndësishme dhe alarmuese që tregon që mësuesit merren kryesisht me pjesën si të thuash përmbajtësore të lëndëve të ndryshme akademike, fizik, kimi, biologji, histori. Na shkon mendja ka mësues që nuk bëjnë as këtë pjesën, imagjino më pastaj të gjenden të tjerë. Jo vetëm ruajnë qetësinë në klasë, por ata duhet të jenë syri sepse ata padyshim e kuptojnë me njerëz, një rritur e kupton gjendjen e dikujt që nuk e kupton ditën e parë, ditën e dytë të tretë e kupton. Nëse ka sy të hapur Mirela po. Megjithatë, qëndrojmë pak tek fakti, nuk e di sipas përshtypjes sonde, perceptimit e studimeve që ti ke bërë konkrete, ja kanë iden njerëzit që dhuna sjell dhunë, a janë koshient të ndërgjegjshëm njerëzit që një fëmijë i cili rritet në një marrëdhënie, në një ambient, në një familje ku ka dhunë, automatikisht do e transportohet në një situatë edhe në jetën e tij kur ai të bëhet, kur të rritet. Janë koshient njerëzit për këtë? Sepse njerëzit se kam përshtypjen këtu fillon edhe degenerimi i gjithë situatës. Janë individualist, domethënë ata përpiqen të kujdesen më së shumti për gjërat e tyre. Pra, nëse ndodh dhuna në marrëdhëniet familjare, është thjesht një dëshirë e individit për të çuar deri në fund, pra nuk ka stepje, nuk ka stop, prit se këtu janë fëmijët, për të çuar deri në fund atë që ka ndërmend të bëj. Rasti i fundit i vrasjes së gruas në Vlorë tregoi që ai burri i saj apo rasti i gjykatës së ndjer tregoi që e kishte ndërmend ta bënte. Kjo është një gjendje alarmante, po, dhe individualiste që ai do të bëj atë gjë që ka në mendje dhe nuk pyet fare për fëmijët që ka pasojat që do të ketë gjithçka që ai bën në jetët e tyre. Kështu që kjo është diçka që ndoshta e gjithë shoqëria duhet luftojë kundër këtij fenomeni. Është kthyer në një fenomen të tmerrshëm dhe në fakt është mbar botror, me thënë të vërtetën. Ndërkohë Mirela, kemi ne raportet më pashme për të bërë një lloj krahasimi sa i takon dhunës që ushtrohet ndaj vajzave, ndaj femrave në një marrëdhënie. Për të bërë një lloj krahasimi se si ka ecur kjo përqindje, kjo situatë me kalimin e viteve. Duke uruar që të ishte ulur, por jo s'na rezulton. Po. Janë disa studime shumë të mira që janë bërë dhe që bëhen në mënyrë të vazhdueshme. Për shembull, ky studim i adoleshentëve duhet bëhet mbas 3-4 vitesh përsëri. Ose siç thash, disa prej tyre duhet vazhdojnë të thellohen. Ndërkohë për dhunën në familje, në vitin 2009 është bërë një studim shumë i mirë, i udhëhequr nga UNDP-a dhe Instituti i Statistikave,
Pra ka besueshmëri shumë të lartë. Në 2013 është bërë ky studim përsëri. Tani do të dalin rezultatet e tij, pra, do të thënë 2009-2013 jemi në 2018, është pra çdo 5 vjeçar dhe do ketë shifra krahasuese në lidhje me dhunën. Por gjithashtu së shpejti do dalë edhe një studim tjetër i bërë nga OSBE-ja ndërkombëtarisht në shumë shtete të rajonit për dhunën në familje. Shifrat e dhunës në familje janë shumë të larta, 1 në 3 gra në Shqipëri përjeton dhunë dhe raporton që ka që përjeton dhunë në familje apo raporton dhunë fizike, psikologjike, seksuale etj. Për t'ju rikthyer janë rreth 3000 gra, pak a shumë vit pas viti që raportojnë në polici dhunë në marrëdhëniet familjare. 3000 që raportojnë, le të mendojmë se sa shumë janë që nuk e raportojnë. Dhe kjo për shkak të një fushate të jashtëzakonshme që është bërë dhe nga organizatat e grave me të numrave në dispozicion që janë disa organizata shumë të përgjegjshme, janë pjesë e rrjetit fuqizimit të grave në Shqipëri, për shembull qendra Vatra në Vlorë, gruajat e gruaja në Shkodër, gruaja në Pogradec, Jona në Sarand, shoqata e grave me probleme sociale në Durrës, Forumi i Gruas Elbasan, janë aktive, që janë funksionale. Aktive, funksionale dhe që janë dera hapur për njerëzit në ato zonat e tyre që njerëzit e dinë, trokasin aty. Ka një mundësi më shumë. Dhe kemi linjën kombëtare nga linja e këshillimit për gra dhe vajza 116-117, të cilës njerëzit duhet i bien, por ndërkohë kemi dhe linjën e policisë të cilët njerëzit e përdorin tani, gratë e përdorin. Apo edhe e përdorin edhe këta të afërmit e tyre. Le të mos i hym tani kësaj pjese policisë, s'është momenti, por ndërkohë për të rikthyer studimit, 64% e adoleshentëve të anketuar e konsiderojnë të pranueshëm kontrollin e aktivitetit të partnerit/partneres në rrjetet sociale. 52% e konsiderojnë të pranueshëm të përcaktoshme kë do të shoqërohet partnerja. Në këtë do rri. 38% e konsiderojnë të pranueshme të bërtasësh partnerit kur janë vetëm. Ndërsa 28% e konsiderojnë të pranueshëm të injorosh partneren dhe të refuzosh të flasësh me të, që është gjithashtu një formë le të themi rebelimi dhe presioni. Ndërkohë, kjo është shqetësuese, alarmuese dhe s'ka diskutim që nëse adoleshentët tanë janë në këto shifra ku dhuna është një model dhe institucion me vete, do të thotë që me modelin diçka ka shkuar keq. Dhuna midis adoleshentëve na doli e lidhur shumë e ndërvarur, jo vetëm nga dhuna në familje, por dhe nga mënyra se si ne e përjetojmë apo se si ne e pranojmë dhunën. Pra nga pranimi i dhunës në mjediset tona, ne e pranojmë dhunën shumë kollaj. Ndërkohë na doli e varur shumë dhe nga përdorimi i substancave narkotike, domethënë alkoolit, duhanit edhe kanabisin. Për këto ishin pyetjet tona dhe doli që një pjesë e këtyre i kishin përdorur të gjitha këto dhe ato që kishin përjetuar dhunë kishin qenë shpeshherë dhe në efektin e alkoolit. Ata që kishin përjetuar apo që kishin ushtruar dhunë ishin në efektin e alkoolit, pra klikonin edhe tek pjesa e përdorimit të alkoolit. Kështu që gjithë kjo, si të thuash, kushte sociale, ekonomike sigurisht, psikologjike që ne i krijojmë njerëzve, padyshim janë faktorë që e shtojnë dhunën. Mirela, se jemi në fund, vetëm 20 sekonda, nëse mundesh na shpjegosh pak të pjesën e dhunës digjitale që përmendë, ku konsiston konkretisht? Dhuna digjitale, pyetjet ishin rreth nëse ata ndiheshin të dhunuar apo të kërcënuar përmes rrjeteve sociale ku ishin pjesëmarrës, edhe ata pranuan që ishin të dhunuar kur përdornin ato rrjetet e tyre sociale. Shpeshherë, sidomos në bisedat që ne bëm, se ne bëm një pjesë të studimit të Fal për ta kuptuar, ishin dhunuar nga partnerët apo nga personat të tretë? Gjatë përdorimit të rrjeteve. Do të thënë ky është lidhja që krijohet bëhet fjalë për këta 22% të cilët kishin përjetuar dhunë në marrëdhëniet intime. Pra bëhet fjalë sepse gjithë studimi fokusohet në marrëdhëniet intime në adoleshencë. Pra kur ne pyetjet i bënim në krahasimisht me dhunën apo me marrëdhëniet intime. Qartë. Kështu që ata raportonin që kjo bëhej për shkak të partnerëve intim, sepse ata dhe pranonin që 64%
të kontrolloheshin rrjetet e tyre sociale nga partnerët e tyre. Mirë. Mirela, ne të falenderojmë shumë që ishe me ne dhe diskutuam gjithë pjesën që nuk përfundon me kaq. Megjithatë, vazhdoj me thënë të vërtetën shumë e domosdoshme të vazhdoj kjo bisedë. Jo vetëm me ne, por nga gjithë jo vetëm biseda, po të bëhen realisht projekte që të ndryshojnë këto përqindje pasi media është shumë e rëndësishme për hapur lajmin. Kemi rëndësi edhe tani janë reklamat janë të rëndësishme dhe ato. Nuk kemi çfarë bëjmë, kthehemi vetëm pas pak. Flash në Top Albania Radio. Krimi i rënd në Tiranë, një 44 vjeçar efektiv në gard akuzohet për vrasjen me armën e shërbimit të bashkëshortes 36 vjeçe në Prangara Alketa Rapi, ndërsa vrasja ndodhi në banesën e çiftit në Allias rreth orës 6 të mëngjesit. Policia vijon hetimet. Përplasja mes presidentit Meta dhe majorancës së kryeministrit Rama vijon ende për kreun e kontrollit të lartë të shtetit, pas rrëzimit me vot në kuvent nga majoranca të kandidaturave të Vitorit Tushës dhe Bahri Shaqirit propozuar nga presidenti, ishte radha e Ilir Metës të paralajmëronte Ramën për mosakordin e tij lidhur me kandidaturën e Anastas Angelit, emri i të cilit përmendet se do të ishte i pëlqyer nga majoranca për këtë post. Vizita në Kosovë e generalit amerikan të gardës kombëtare të Iowas, Timothy Orr, është anuluar për shkak të tarifës së vendosur nga ekzekutivi kosovar ndaj prodhimeve serbe. Komandanti i Forcës së Sigurisë Rahman Rama bëri të ditur anulimin e kësaj vizite duke e cilësuar një lajm jo të mirë për vendin. Në letër thuhet se zyrtarët amerikanë në Kosovë po shqyrtojnë dhe pezullimin e programeve trajnuese dhe edukative për forcën e sigurisë. Kryeministrja Theresa May do të flasë sot para ligjvënësve britanik rreth bisedimeve të fundit që ka zhvilluar për planin e saj mbi Brexitin. Pengesë kryesore mbetet kufiri mes Republikës së Irlandës, antare e BE-s, dhe Irlandës së Veriut, që është pjesë e Mbretërisë së Bashkuar. Ekspertët paralajmërojnë se një Brexit pa marrëveshje me Unionin do të shkaktonte recesion në Britani dhe do të ngadalësonte rritjen ekonomike në bllokun evropian. Në prag të fillimit të konferencës së 55 së sigurisë në Munich, drejtuesi Wolfgang Ischinger tha se forca integruese e BE-s nuk cënohet nga shkëputja e Britanisë së Madhe. Ischinger nuk pajtohet në përgjithësi me përshtypjen se Bashkimi Evropian po pëson dëm nga dalja e Mbretërisë së Bashkuar. Ai theksoi ndër të tjera dhe rëndësinë e Unionit si një shtyllë e rëndësishme e rendit të hapur ndërkombëtar e të bazuar në rregulla. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.